Ju quajti industrialistin më të madh të votave. Ju e dini tha kush është, është? Tani Like Flori ju quajti edhe. Së pari një herë un kisha një pyetje për ju. Çfarë do thot Like Flori? A mund të mos sqaroni ju si gazetare profesioniste që jeni? Duhet jetë lidhur me Floririn e Krabës, besoj. Po. Atëre, kur ka ndodhur historia e Floririt Krabës, pra që është bërë një çështje që e kanë çuar dhe një dosje në SPAK për këtë çështje. Po më fal për tash. Kur ka ndodhur kjo çështje në vitin në fund vitit 99 ose fillim vitit 2000, që un kam qenë kryeministër, ky ka qenë ministri qeverisime, ka qenë në qeverinë time. Në këtë qeveri që thotë ky Like Floriri, ka qenë ky ministër. Dhe Anastas Angjeli ka qenë ministri financave, që vazhdon të jetë me Partinë Socialiste, edhe mund ta pyesni. Spartak Po që ka qenë ministri i brendshëm, që ka qenë me Partinë Socialiste. Dhe Shkëlqim Cani ka qenë guvernator i Bankës së Shqipërisë, i cili vazhdon të jetë me Partinë Socialiste, është socialist i ndershëm, dhe që dha dorëheqje nga ministri i financave me Edi Ramën, për arsye se nuk firmosi për këtë aferën e inceneratorëve, që është Floriri vërtet i Edi Ramës, 400 milionë euro, edhe që vazhdon të prodhoi Flori për Edi Ramën, ndërkohë që nuk ka asnjë inceneratore atje. Pra, ky ka qenë pjesë e kësaj qeverie, jo vetëm kaq, por ka qenë iniciativa e ime, ka qenë urdhërim si kryeministër, që është bërë verifikimi i tyre i këtij vendit në Krap ku ruaj Floriri dhe ka ardhur përgjigje nga Banka e Shqipërisë, nga Ministria e Brendshme, nga gjithë ato autoritetet që kishin detyrë për këtë çështje, që nuk është prekur, nuk është bërë asnjë dëmtim i futjes në këtë vend si quhet se kam parë. Dhe unë nuk kam thënë, a u bë verifikimi fizik? Jo, s'bëm verifikimi fizik, se pam nga jashtë nuk ishte dëmtuar. Ndërkohë që ajo ishte vjedhur nga mrapa, siç doli, pasi u bë verifikim fizik. Dhe kam nxjerr urdhrin tjetër. Të bëhet verifikim fizik, sepse derisa ka dalë diçka në media, derisa ka një shqetësim, nuk mund të mjaftojnë ju me një kyçyrje është hapur dera, s'është hapur dera, ku diun e tjetër. Dhe masi është bërë kjo qyrje përveç qyrje fizikës dhe numërimi fizik e tjetër, ka dalë ajo diferencë për të cilën pasaj është një çështje, edhe ajo mbratohet timet ato çështje. Dhe ky ka qenë pjesë e kësaj qeverie. Ky. Tani, ky hap një këtë histori mas kaq vitesh, dhe ndërkohë her pasherë ky me fugat e tij e me gjithë ata që ka ky që i mban me lekët e inceneratorëve dhe me lekët e korrupsionit, e fut Like Flori, Like mos më shkron se si mfar, mfal. Po. Mas vit në vitin 2000 ky u bë kryetar bashkie i mbështetur nga unë. Ky u bë dhe ja, në vitin, edhe unë, mfal, në fakt. Ky u mfal, s'ka problem. Ky bë jo, si pranoi ky këtë gjë se ky ka qenë pjesë e kësaj qeverie kur edhe di se si është e vërteta. Dakor, po në vitin 2007 përsëri që u ribë ky kur ka ndonjë etj etj. Po në 2013, fal. Po ky kur e dinte këtë se ky ka qenë apo si ky pranoi që unë të bëhesha kryetar parlamentit, si ky pranoi që unë të bëhesha president i Republikës dhe nuk kishte president më të mirë etj etj. Tani çai ndodhi kti? Kti ndodhi ajo që e zgjodhën të vetë tha, se vetëm ja thash të njëjtat argumente. Dakor, dakor, fal, fal. Tani çai ndodhi kti? Çfarë shqetësimi ka? Se u bë tani Like Floriri. Po pse u bë? U bë se Like jo vetëm që kur nuk u ble nga ky, kur nuk u shantazhua nga ky etj etj, siç ndodhi për fat keq me lajën e opozitës, por Like e ka shkatruar gjitha planet, ti i tregoi gjithë botës për reformën e këtij, që është kjo që arreston në tjetër në orën 12 natës. Keni fjalën për reformën drejtësi. Për reformën është, se pas është më reformë. Reforma ishte kur bëmë 140 vota, pastaj tani është reforma, është kjo që shikoni ju. Është kjo që janë 15-20 kryetar bashkish apo nga këto që ky quan Gomer, jo un, këto i quan ky, të cilët janë denoncuar, të cilët edhe KQZ-ja ka iniciuar proceset, të cilët nuk i ndalon SPAK-u, as nuk i ndalon njëri. Ndërsa kandidati i opozitës masi kërcënohet, masi intimidohet etj etj, arrestohet në të mënyrë skandaloze që pam ne sikur të kishte vrarë njërin flagrancë.